Notre Dame de Paris në Tiranë, në Stadiumin Air Albania. Një fiksim i përbashkët, mund të them. Vërtet? Si vërtet. Po sa kohë ka që kemi folur këtë që... Po, është vërtet. E pra, vërtet. Fiksim, nuk e dija. Një fiksim i përbashkët, fiksimi jot po njërë. I ime, absolutisht. Por edhe fiksimi i ime, qyrse me ftesë të Elhajdës, unë isha në një prej spektakleve dhe më duk shumë e pa drejtë që atë spektakl mos ta shijonin live mira e mira shqiptarë këtu në Shqipëri, dhe qysh atëre bëm një pakt që dhe luftojmë për ta sjellë spektaklin në Tiranë, dhe ja ku jemi në vigjilin e spektaklit me Elhajda Danin. Edhe njëherë, faleminderit shumë që më ftove sot tu të flas për diçka që unë kam kaq për zemër, fiksim. Edhe janë ditë shumë emocionuese, sepse siç e the janë, është vigjilia, edhe për mua është një ëndër që po realizohet. Dhe nuk ma merrte mendja kurrë që e shpresoja, si çdo ëndër që kam pas gjithmonë, por nuk ma merrte mendja që do e realizonim edhe do kishte këtë lloj prishmërie, sepse po marrë me vërtet një prishmëri shumë të madhe, një energji shumë të mirë nga gjithë publiku shqiptar. Dhe kjo gjëja është, kjo është, po, që është e re. Kjo është diçka që nuk e prisja. Në fakt, Elhajda, ti je një person që qysh e vogël i ndjek dhe i realizon ëndrat, mund të thuhet apo jo? Absolutisht. Por, duke qenë se është bërë pak kohë, qysh se ti shkëlqeve dhe thyve gjithë pritshmërit, po dhe thyve gjithë ekranet e Italisë fqinje dhe ekranet tona që ndiqnim për mes ekraneve italiane me paraqitjen tënde fantastike në Voice of Italy. Le të kthehemi pak mbrapa. Kthehemi pak mbrapa dhe të përpiqemi të gërmojmë pak aty ku mbase askush nuk ka gërmuar deri më sot. Flas për publikun. Duke u nisur nga fëmijëria jote. Ti ishe një vajzë vetme dhe je një vajzë vetme. Apo ka pas, apo ka lindur të fëmijë të tjerë prindit jo? Jam e fundit. Se nuk i dihet, se nga eksperienca ime mund edhe të ndodhi, kështu që vazhdoj të jemi vetëm. Pse jo, mos u befaso. S'më kanë lajmëruar të paktën. Mos u befaso nëse ndodh. Ti faktikisht